Mos dilni jashtë, rrini në shtëpi, po mundohemi që të sjellim rrëfimet ndryshme në kuadrin e këtij emisioni dhe të gjithë skemës programore të Radio Televizionit 21, qoftë edhe duke u kthyer prapa ndoshta për të nxitur nostalgjinë tuaj me rrëfime nga kaluara apo me rrëfime nga sotmja, në përgjithësi çfarë është tepër e rëndësishme, lajme të sakta të konfirmuara që në këtë kohë po përballemi, pra sidomos online nga profilet ndryshme në rrjetet sociale apo portalet caktuara që shpërndajnë lajme të rëndë për qëllime përfitimi në këtë kohë krize. Qëndrimi në shtëpi ka sfidat e veta, ne po kuptojmë çdo ditë edhe nga eksperienca tona, por në studio këtu, edhe nga bisedat të ndryshme online që zhvillojmë me personalitetet të ndryshme nga gjithë Kosova dhe jo vetëm. Si e shini ju këtë situatë në cilën po kalojmë? Si është kjo? Si është të jesh në shtëpi gjithkohës, të punosh, të mos dalësh shumë jashtë? Si është jetosh pa rutinën e mëngjesit, një macchiato për shembull? Janë sfida të kohës cilën po jetojmë. Natyrisht se dhunë qeshi kur i thot dikush tjetër, por kështu është realiteti i asaj me cilën po përballemi. Paka shumë për këto, por edhe për të tjera, do të bisedoj me profesoreshën Elizabeta Qarri, që është tashmë në linjë të Drejt për Drejt. Ndonë se në kushte normale, profesoresh, do duhet të takoshim këtu në studio. Ka kohë që s'u kemi pas në studion e Bonbonit. Por ja si është sot, kështu, virtualisht. Mirë se erdha. Mirë se u gjeta, Lorit. Faleminderit shumë për ftesën që më keni bërë. Edhe jam shumë e gëzuar që ju shoh mirë, që ju shoh në gjendje të mirë, sepse jeni ju ata që sot në këto rrethana po na mbani në, le të themi, në një lloj disponimi i cili vërtet është shumë i vështirë saqë të mbahet dhe të arrihet. Unë personalisht ka ditë që jam mbyllur këtu, jam izoluar në banesën time dhe më duket sot janë bërë 9 ose 10 ditë, nuk mbaj mend, tashmë kam filluar dhe të mos numroj ditët, sepse u krijua edhe një lloj rutine në këtë formë dhe kam dalë vetëm 3 herë nga banesa ime që të marr gjëra ushqimore, pra nga ata artikuj që jo domosdoshmërisht dhe mund të kenë qëndrueshmëri, domethënë për kohë të gjatë në shtëpi. Ndërkohë që po bëj përpjekje që të bëj rutinën time, të mbaj ligjëratat me studentët, dhe vërtet si duket njeriu ka edhe këtë shqisën e të adaptuarit, në thojza, nëse mund ta themi, sepse her pas here dhe obligohemi që në rrethana si kjo edhe të detyrohemi, do me thënë që të mbyllemi dhe të veprojmë ashtu si që në rastin konkret e thonë dhe autoritetet tona, si që është instituti shëndetësi, dhe jemi të detyruar të respektojmë si të tila. Pa tjetër që po. Profesoresh, cila është shija juaj për kafe? E doni më shumë turken apo macchiato në mëngjes? Në fakt, asë njërën, asë tjetërën, unë e pi shumë kafen espresso, kafen e zezë, mund t'jetë dhe një filter kafe, rëndësishme është të jetë e zezë, pa shumë është dhe pa shëqer, në asë një mënyrë, por në qëpë se do të kërkoj një njëri që është, i letemi kushtimisht i varur nga kafeja, ju e keni gjetur sot personin adekuat. Si për t'i shumë da kërkoj për të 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 dhe nga të regohet që... Shihni, Lërik, në para së gjithash... Sigurisht, ne para së gjithash duhet të theme, apo jo, se jemi qenje sociale, a njëri u është një qenje sociale dhe përpos ritualit të kafes që ne zakonisht e bëjmë rutinën tona, dhe më thonë ajo aroma, gjesit kafes, marim, lecojmë, diçka, për të vazhduar pasaj dhe dita rutinën tonë, sigurisht kemi dhe me qëta, në cilët natyrisht socializohemi dhe per pasere edhe mungojnë. Por, unë këtu mendoj që është pak dhe që është e personalitetit. Tani përveç detyrimit që kemi për qëndruar të mbyllur në shtëpi tona, ka dhe një element tjetër këtu që është i rëndësishëm, unë mendoj që është pak dhe që është e tipologjie. Ta thëmë, ajo që unë besoj është më e vështirë është për njerëzit ekstravert, me dhe në që jam shumë të hapur, që jam shumë të varur nga shoqërit. Ndërkohë që unë, për fatin tim të mirë, kam një tipologji më ndryshe. Jam mirë për mirë apo për keq, jam i natyrë kështu më e mbyllur, pak më e pavarur, le themi, nga kjo shumësia e miqësive të mëdha, dhe si duket që kjo është një nga arsye që unë dhe po e përballoj lehtësisht, po e tejkaloj lehtë. Por sigurisht këtu në këtë rutinë nuk mungon as leximi, nuk mungojnë ligjëratat, sikur e thash, unë jam aktive në ligjërata çdo ditë me student. Ajo që më ka kursyer, le themi, këto ditë, nëse eventualisht do duhet kërkojmë anët pozitive të kësaj fatkeqësie globale,
Le të themi që në rastin tim ka evituar këto udhëtimet, cilat i kam pothuaj se çdo ditë, me qenë se ligjëroj në disa qytete të Kosovës, kështu që tani po i mbajnë nga shtëpia. Mirë po ajo që dua të them këtu, me qenë se jemi në një transmetim dhe unë besoj që mund të shohin dhe shumë studentë dhe nxënës dhe kështu, le të themi, nga fusha arsimit, unë dua të them që jam shumë e kënaqur me studentët të cilët janë shumë aktivë, me studentët e AB-s, universitetit ku unë ligjëroj, për arsye se të them të drejtën, në rikun fillimisht kam pas skepticizmin tim në kuptimin që mendoja që ata nuk do të angazhohen jo në mungesë të interesimit të tyre në asnjë mënyrë, por për shkak le të themi të një presioni psikologjik i cili mund të vijë nga jashtë, i cili në një farë forme është dhe i kuptueshëm. Por definitivisht edhe ky rast vërtetoi rregullën që njeriu erpasere dhe duhet merret me aktivitete edhe në rrethana të vështira të jetës. Ju e dini edhe në rrethana të luftës, pa dashur t'i bëjmë këto dy analogji sepse shoh njerëzit erpasere dhe e bëjnë, është një rrethan kryesisht tjetër, megjithatë po flasim për konceptin e mbylljes, ha, për humbjen e lirisë njerëzore, e cila erpasere vije edhe fakultetin ton. Dhe shoh që në këto rrethana domosdoshmërisht njeriu duhet t'i gjej vetes angazhime, t'i gjej aktivitete, pra e kam fjallën për ata individ të cilët dhe në një farë forme mund të mos jenë dhe të jemi shumë aktiv në jetën e përdiqme. Dhe unë shoh që studentët janë aktiv, janë shumë ekzuar për këtë fakt dhe vërtet kemi krijuar çuditërisht dhe në një lidhje tjetër, një lidhje më ndryshe. E shoh që ka një sentiment më ndryshe me gjithë këtë situatë, por le të themi që ne shqiptarët tradicionalisht këtë çështje e solidaritetit e kemi pasur gjithmonë kur ndodhemi në rrethana të vështira të jetës. Në një farë forme bashkohemi, bëhemi unitar. Edhe atëherë, kur jo domosdoshmërisht kemi qenë miq në një jetë, ose vetemi kemi pas, vetemi kemi shkëmbyer miqësi të mëdha në jetën e përditshme, unë shoh që në këto rrethana kemi një solidaritet, fatmirësisht që është, mendoj, bie edhe tradicionalisht nga kultura jonë. Në të kundërtën e kësaj, unë do të them diçka tjetër, më qenë se unë drejtoj dhe shkollën e muzikës, artit dhe baletit Beethoven, që është shkolla ime dhe motrës ime Artemides. Ne kemi dhe nxënës aty të cilët mësojnë instrumente muzikore në balet, në këndim dhe në drejtime të ndryshme, dhe ne kemi filluar dhe aty të mbajmë mësimin, le të themi, në distancë. Ndonse, kur bëhet fjalë për instrumentet, sigurisht që është pak e vështirë, sepse përveç pjesës teorike, kjo kërkon dhe një angazhim praktik, pra ne ndodhemi pranë instrumenteve, para instrumenteve dhe këtu duhet pastaj që të kemi, le të themi, është komplementare, do të thonë, komplementohen pjesa teorike me praktike, por gjithsesi unë shoh që kjo në mos për asgjë tjetër shërben për të ruajtur një komunikim i cili në rrethana të tilla, sidomos kur nuk e dim se cila do të jetë data ose afati kur i jashëm kur do të takohemi, unë shoh se ka një efekt jashtëzakonshëm dhe për këtë dua të falenderoj edhe prindrit e këtyre fëmijëve dhe nxënësit, në anën tjetër dhe studentët dhe kështu me radhë. Tani mund të ketë ndryshuar potencialisht termi se si quhet shkencërisht raca njerëzore. Homo sapiens technologicus, kushtimisht po them, sepse është koha kur ne do socializohemi ekskluzivisht përmes teknologjisë. Në fund fundit jemi në këtë epokë të teknologjisë. Ju i përmendet sfidat, megjithatë sfidat e të mësuarit online. Sot janë bajtur mësime online edhe për shkollat fillore në Kosovë dhe mbetet një sfidë, një temë është trajtuar e tillë në programin e mëngjesit sot, por si po funksiononi ju tashmë i përmende mësimet online me nxënësit tuaj të muzikës me instrumente, si a bëni? E para, Lurik, ju përmendët disa gjëra dhe unë po përpiqem rrava si ti përmendë. Po me përmendë është dhe zhvillimin teknologjik që absolutisht në mos kur tjetër sot është momenti që ta përmendim dhe të shojmë anët pozitive të ti, sepse kohë të fundit sigurisht gjithmonë jemi ankuar, le temi që fëmijët, studentët të rritë në përgjithësi, por pse jo dhe njerës dhe moshës son janë shumë të preokupuar me këto rjetët sociale me teknologjin, por tash më shumë se kur është momenti që të nxjerrim, le temi, anët pozitive të teknologjisë. Dhe si kur e thatë dhe ju, ja, është momenti kër po dëshmojt me student, me nxënës të shkollave, edhe të shkollës që unë drejtore, apo dhe të shkollave të tjera të muzikës, nuk e di si që ndrojnë ata, por sidomos edhe të shkollave të përgjithshme, a lëtemi për mësimin e obliguar, i cili natyrisht është problematik, pra nuk ka mundësi që të shkëputë e fëmijët, sepse pastaj ne do duhet merime me pasojat që ka kryuar për vakum, lëtemi në mes kohor, do me thënë në këtë distancë. Prandaj, unë duhet të them që unë
përcolla sot pak, përcolla me ziprita në fakt, edhe pse në atë kohë isha dhe unë ligjëratet e mia, por si përfundova u kyçja domethënë në media që të shoh se si kanë filluar mësimdhënësit që të mbajnë le të themi mësimin në online, dhe unë vërtet dua përgëzoj Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë për një le të themi ndërmarrje kaq të shpejtë, duket e pabesueshme, por kjo filloi shumë shpejt në fakt. Dhe ne duhet të shohim anët pozitive. Tani vend për kritika ka gjithmonë, por ne duhet mendojmë pozitivisht, të shohim gjërat pozitivisht. Sot nxënësit tanë patën mundësi që të ndjekin le të themi leksionet e tyre sikur të ishin në shkolla, do të thonë kjo është një rrethana e arzakonshme ose jo e zakont, mos atë temi terminologikisht e arzakonshme, sepse kjo nuk kupton në tema ligjor diska të tërë, por është një rrethana e pazakont, të cilën ne duhet ta pranojmë si të tillë dhe me fjalë tjera ta trajtojmë si të tillë. Unë e përcolla dhe dua të përgëzoj vërtet dhe ata mësues që kanë pranuar që të jenë, le të themi, nuk është gjë e lehtë, kjo transparenca megjithatë kërkon një ndërgjegjësim, është një përgjegjësi e madhe, dhe unë vërtet vlerësova kurajon e tyre për njëkohësisht edhe të Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë që të bëjë një veprim të tillë. Sikur e thash, hapësirë ka gjithmonë për korrigjime, por nuk gradualisht arrijen gjërat. Me kohë, disi duhet filluar, Lorin, duhet filluar, dhe mos bëhemi kritik për gjithçka. Le të shohim gjërat pozitivisht. Dhe për nxënësit tuaj, si po e arrin, cilat është sfida e mësimit të instrumenteve online? Kjo është problematikë e madhe, besoj. Unë e përjetoj brenda shtëpisë, sepse motra ime është flautist dhe e di se si është, se cilat janë sfidat me cilat përballet ajo, dhe mund ta marr me mend edhe veçanërisht për nxënësit e ciklit të ulët në instrumental. Eksakt. Këtë e drejtë, Lyrik, edhe një pyetje shumë zgjuar dhe shumë e domosdoshme dhe vlerësoj natyrisht të falenderoj për këtë pyetje, sepse jo gjithmonë gazetarët kanë këtë prirje ta bëjnë pyetjet e le të themi të profilit tonë që e kemi bukur problem dhe që e vuajmë shumë le të themi të drejtimeve instrumentale. Kështu, e para në universitet u ligjëroi lëndë teorike, siç janë bazat e edukimit muzikor me metodologji, pra është një program parafillor ku studentët janë edukatorë, respektivisht dhe mësues, pra ku koncentrimi më i madh është në metodat e mësimdhënies. Pra, ideja është që se si të identifikohen fëmijët me talente dhe pastaj nga pikpamja pedagogjike si të trajtohen ka fëmijë. Ndërkohë që në fakultetin e arteve ku ligjëroi lëndën e pianos, është një qasje presisht tjetër, mësimi është individual, dhe si kur e thatë ju dhe e potencuat, le temi këtë shkallën e vështirësis që të funës dhe procesin si morë me lëndët instrumentale, kjo kërkon pasaj një qasje presisht tjetër. Natyrisht kjo e bën pak më të vështirë, sepse kërkojt një punë drejt për drejt, mësimi është individual dhe sigurisht të që nuk është gjëja njëjtë si kurse kur mbaj mësime në grup, ta zëmë si kurse sot kur kisha, le temi, numër të studentve t'i pun, le temi, në 100, është ta ishin në një moment të njëjtë, me thonë, të kyqur dhe bënin pyetje, komente e tjerë. Ndërkohë që në mësimin individual, qoftë me student të fakultetit të arteve, qoftë me nxënësit e shkollës Beethoven që ne sot po aplikojmë pra në shumicë, këtu bën përjashtimin ta zënë drejtimi baletit, sepse është pak e vështirë, do të thënë mund ta merrni me mend sa është e vështirë, por në instrumente, në drejtime specifike, ne këtë po arrim relativisht mirë ta realizojmë, por shihni këtu ka edhe pjesë teorike, prandaj pa paragjikuar se sa do të zgjat, pra cili do të jetë intervali kohor i gjithë këtij mësimi, natyrisht ne kemi çfarë të bëjmë, ne mund të punojmë me pjesën teorike, pastaj duke gradualisht duke kaluar dhe me instrumente e kështu, por ajo që është thelbi i problemit, ajo që është esenca e problemit mendoj unë, dhe efekti kryesor i kësaj iniciative që është ndërmarrë, është shkëputja. Pra ne kemi arritur që në një unë besoj dhe jam e sigurt në këtë që them, në një shumë shpejt, do të thotë në një urgjencë kohore, të mobilizohemi dhe të realizojmë këtë lloj mësimi dhe kjo është besoj shumë e rëndësishme. Pra ne nuk do të shkëputemi nga procesi mësimor, në këtë formë mbajmë edhe një kondicion akademik, le të themi, i cili është shumë i rëndësishëm jo vetëm për studentët dhe nxënësit në këtë rast, por pse mos ta pranojmë është edhe për ne, deri. Shihni, kur ne kemi zakonisht këto pushime të semestrale që ndodhen mes në verë ose në dimër, që është e vërtet tani të gjithë të themi, po tani fillojmë dhe ku do të gjejmë ato energjitë tona për të kyçur, sepse është një proces normal, sepse ne shkëputemi nga rutina, por kjo është ajo pika e fortë, unë besoj që ne nuk patëm kohë që të shkëputemi,
Po vijojnë semestrin apo gjysmë vjetorin në anën tjetër me shkollat, dhe thonë aty ku e lam dhe kjo është besoj jashtëzakonisht pozitive. Por ajo që unë do doja të ftoj të gjithë besimi komunitetin edhe të arsimit, por edhe prindrit edhe studentët edhe gjitha universitetet që të kemi durimi, naturisht kjo është një transformim, le të themi, shikni, ka unë shumë profesorë të cilët dhe kanë aplikuar këtë lloj metode, do të thonë, kjo në Evropë është aplikohet shumë, edhe në rrethonat, le të themi, një liri eventuale, nuk është se kjo, mirë po natyrisht në kontekstin tonë, pra në Kosovë, ndodhi kjo aktualisht, tani për koincidencë, për fatkeqësi, do të thonë, është një anë global, dhe ne në këtë globalizim po bëjmë edhe pjesë edhe me anët pozitive, po edhe me anët negative. Kështu që le të shohim anët pozitive të gjithë këtij sistemi dhe unë besoj që do të dalim faqe bardhë dhe do të dalim pozitiv. Studentët dhe nxënësit nuk do të shkëputen nga bankat e tyre, ndonëse në një formë tjetër të transformuar, ndërkohë që ne do të mbajmë të kondicionin tonë dhe me përgjegjësi plot të kryejmë detyrat dhe obligimet tona që kemi pranuar, jo vetëm se kemi pranuar këto detyrimisht, por sepse kemi pranuar dhe të shtojmë të profesion që i duam shumë. Unë personalisht, me zi kam pritur sot të zgjohem me mëngjes, ligjëratën e kam pasur nga ora 9, dhe them të drejtën, sikur e thash, pata dhe një emocion ndryshe. Nuk e di kjo, si duket edhe kjo situata e cila na bëri pak, edhe t'jemi më solidarë, ndonë se të shkëputur, na mundësoj që ne të japim edhe diçka më shumë se vetja, dhe unë jam ekzuar që të studentët pash një energji dhe një pozitivitet të jashtëzakonshëm në këtë rrethant të pazakont. E po, kjo situatë ndoshta do t'ja shohim hajrin situatës në përgjithësi edhe për një gjë tjetër, shumë profesor të niveleve të ndryshme, mësimdhënës, që janë të prirur për format klasike të ligjërimit ose të mësimeve, ndoshta edhe do t'i shohim përparësit e teknologjisë dhe do të fillojnë të aplikojnë teknologjinë më tepër në procesin e zakonshëm mësimor. Absolutisht të drejtë, sepse shini, ne duhet të pranojmë që edhe në këto çarqe tona akademike, gjithmonë kam mësimdhënës, ndoshta edhe për shkak të gjeneratave, të moshave, pa fajin e tyre, do të thonë janë ndodhur në situata ku teknologjia për ta jo gjithmonë ka qenë mirë se ardhur. Kështu që në këto rrethana, jo se ata nuk e dinë, por sepse sigurisht ka të bëj pak dhe me moshën, pasaj ka të bëj dhe me praktikime një sistemi dhe një metodologjie më ndryshe të mësimdhënjes, ndërkohë që tash, sikur e thash, për detyrim ose jo, është një moment decisiv që ne të shohim që kjo ka qenë e domosdoshme që me të ardhmen pse jo dhe të aplikohem një metodë të tillë, ta zëm në komunikime me universitetet tjera jashtë vendit, ashtu sikur se edhe ndodhë dhe ka ndodhë në të kaluarën, por ajo që sikur e thash për mua është shumë e rëndësishme dhe në komunikimi dhe sidomos edhe për fëmijët e shkollave fillore, të mesme dhe për fillestarët të cilët sapo kanë filluar mësimin. Imagjinoni çfarë dëshpërimi nga pikpamja psikologjike apo jo, sepse çështjen duhet ta trajtojmë edhe nga ky këmbështrim. Imagjinoni çfarë dëshpërimi do të ishte për fëmijët ta zëm të klasës së parë. Sa po kanë filluar me entuziazmin e tyre, me vullnetin e tyre të nisin mësimin, dhe për një herë ndodhen në rrethana kur ata, domethënë, shkëputen nga këto banka të cilat i kanë pritur dorësta me vite, i kemi folur shumë, i kemi entuziazmuar shumë. Kështu që le të jetë kjo një mundësi për të tejkaluar në mos asgjë tjetër një rrethan të pazakont, por që unë besoj do ta kalojmë në mënyrë, shpresoj në më të mirë të mundshme. Profesoresh, përfund do doja të flas pikërisht për punën tuaj, profesionin tuaj, për muzikën në fund të fundit në përgjithësi. Disa thonë se muzika është, e po, shkencë sociale, por unë dhe shumë të tjerë si unë mendojmë se është shkencë eksakte, është matematikë, hesapi, vetëse me tinguj po kështu. Si ta shfrytëzojmë këtë lloj matematike me tinguj që të arrijmë qëtësimin shpirtëror në ditë të tilla kur shumë njerëz mund të jenë të brengosur, ndoshta pak më tepër se që do të duhej? Që janë këto pyetje të bukura, Lorik, kështu. E po nuk e di, më vinë. Që tash unë kuptova një pshetësi këtu që pas ke një antare familje, sa përsisht një motër e cila merret me muzikën dhe si duket kjo ka shërbyer, a kemi këndjerë anët pozitive. Besa, kam qenë një herë në shkollë muzike për disa vjetë, që kam pak, shumë pak edukim muzikor. Shiko, e thatë shumë bukur dhe me të drejtë që matematika dhe muzika kanë shumë gjajshmëri. Ritmi është matematikë, nuk është muzikë, dhe ritmi është baza e muzikës. Më thëmë është ajo, në qoftë se ta zëmë, e bëjmë një krahasim, në një
themel shtëpie. Ritmi është ai fundamenti i cili mban atë ndërtimin, domethënë atë tërësi muzikore. Pra është kjo ajo baza. Pra është element shumë i rëndësishëm në një tërësi muzikore, natyrisht një nga shumë komponente, sepse muzika ka shumë komponente. Por përmendë një segment shumë të rëndësishëm sepse në kontekstin tonë, në mentalitetin tonë, jo vetëm në Kosovë dhe rajon, le ta pranojmë këtë gjë, është një mentalitet ballkanik i cili natyrisht për arsye kulturore dhe rrethana shumë të tjera, konceptohet si një muzika, do të thonë vetëm që është një kënaqësi për të dëgjuar, vetëm për të dëfryr, për të arktuar. Por në esencë është e kundërta. Natyrisht dimensioni kulturor dhe i kënaqësisë është një dimension apo i arktimit, është një dimension i rëndësishëm në jetën njerëzore, qoftë për fëmijë, qoftë edhe për ne të rriturit. Por muzika nuk është vetëm ky efekt. Madje më së paku është ky, dhe unë edhe në kuadër të ligjëratave me studentë, domethënë me studentët e programit edukimit, po i përpjekje që këtë tezë ta forcoj shumë, natyrisht gjithmonë me argumenta shkencorë, sepse muzika është dhe shkencë, është dhe disiplinë e cila aplikohet azam dhe në mjekësi sot. Sot në botë, në shtetet e zhvilluara, aplikohet në le të themi në klinika shumë të rëndësishme siç është muzikoterapia azam, e cila te ne është zero e zhvilluar. Pra, jo vetëm e zhvilluar, por as nuk njihet, por sot në botë është një profesion shumë i rëndësishëm, profesioni muzikoterapeutit, ku muzika dhe mjekësia pra ka një unitet, do të thonë element shumë të rëndësishëm, natyrisht sidomos në fushën e le të themi trajtimit të smundjeve psikike, vetëm tek pacientët me smundje psikike, por natyrisht dhe drejtime të tjera, pa dashur të hyj tani të që ky diskurs të shndrohet në ligjërat, le të themi akademike. Ja, do ta lejoj më ashtu, por janë detaje të rëndësishme që nuk na i përmendesh. Nuk dëgjoj Valerik, më fal. Jam detaje besoj interesante në këtë kontekst që mund të na përmendësh, për llojet e muzikës, ndoshta që do të mund ndikojnë në disponimin e përgjithshëm në këto ditë të brengës së qytetarëve. Absolutisht, këtë isha duke thënë në rrjedhën dhe në kuadrën e kësaj bisede, meqense ne ndodhemi në këtë mbyllje, le të themi në këtë karantinë, atëherë shikoni Fromi, një filozof gjerman thotë, ai flet shumë për lirinë njerëzore, do të thënë flet për lirinë për dhe lirinë nga. Dhe ajo çfarë unë pa dashur ta të hym të elaboroj më shumë, ajo çfarë unë do të kërkoja në këtë moment është që të mendojmë pozitivisht, pra çësia jonë të jetë ikja nga diçka drejt një lirie për diçka. Dhe kjo nën kupton edhe sakrificën njerëzore. Dhe në kuadër të kësaj sakrifice, por pse jo dhe dëshire dhe pasioni për muzikën, në këto momente karantine është shumë mirë që edhe si prindër, por edhe ne si të rritur, të dëgjojmë sa më shumë muzikë, sepse muzika e para në esencë, në përgjithësi socializon njeriu, socializon familjet, por ka dhe efekte psikosociale tek njeriu. Dhe thënë, zhvillon komponent shumë të rëndësishëm të këmijët. Mos flasim pastaj të këmijët me autizëm, me sindromën Down, që ka një benefit jashtëzakonisht të madh, por sikur e thash tek ne fatkeqësisht akoma janë segmente të patrajtuara me ose pa fajin e dikujt, është duhet të jetë kjo edhe një temë institucioneve të reja. Shkofshin këto ose jo, cila do që vinë ose jo, e rëndësishme është që këto gjëra të trajtohen. Prandaj në këto momente karantine është shumë e rëndësishme natyrisht përveç leximit të gjejmë dhe të shohim edhe pasionet tona dhe më lehtë, nuk ka më lehtë se sa muzika. Kush më shumë se sa muzika fisnikron shpirtin tonë, fisnikron njeriu, apo jo? Është e rëndësishme që të dëgjojmë muzikë, natyrisht të dëgjojmë ato që neve na bëjnë të ndjehemi mirë dhe të gjejmë le të gjithmonë këto anët pozitive, domethënë nga kjo fushë kaq e rëndësishme dhe kaq. Pa tjetër që po, profesorisht, falenderoj shumë për kohën që ndave me ne edhe po besoj që këto këshilla për muzikën do të mirën parasysh. Shumë falemderit për kohën tuaj dhe këtë paraqitje të drejtë për drejtë. Falemderit shumë Lorike dhe ju falenderoj edhe një herë që u kujtuat më ftoni në emision, ndonse në këtë distancë e rëndësishme është që u pam, ishim bashkë dhe unë uroj edhe një herë që pa dashur të hyjmë në këtë përgjithësi të autoriteteve të institucioneve që janë sot kryesoret, janë linja e parë që ne duhet të respektojmë për këtyre këshillave profesionale, siç mund të jetë muzika dhe ajo çfarë ne sugjerojmë nga këndvështrimi profesional, është shumë e rëndësishme pra që të ruajmë të distancën, të kemi durim, të gjejmë pasione që ne mundsojmë këtë lloj durimi dhe të takojmë në ditë sa më të mira në mënyrë që ta tejkalojmë sa më mirë dhe sa më me pak pasoja këtë ankth i cili natyrisht nuk ka goditur vetëm shqiptarët për gjithë globin. Ju falenderoj edhe një herë shumë dhe ju përshëndetoj shumë.
Shumë faleminderit gjithë mirat. Miqdashur, pra, besoj se do t'i merrni parasysh këto këshilla që i ndamën e profesoresh Elizabeta, që të dëgjoni muzikë, se ajo ka një ndikim të jashtëzakonshëm në gjendjen shpirtërore të individit, sidomos në kohët e tilla në të cilat gjendemi. Ju ftoj që edhe më tej jeni me ne, ka rrëfime të tjera që do të sjellim për ju.